Unë gjatë jeta, së do të bëjmë diqka me peshk, sole. Peshk, filet. Filet peshku. Në furë. Udër, qep, domate, kopër, kapër, kopër, gjethe magdanozi, magdanoz, pak gjarë, vaj u liri. A përmenim limonin, po më duket. Spari të marinojmë peshkën. Hudër, pa hudër s'kina bo kushë, njoni që të ka qef hudër, qaher bëj diqka të ta mën, më zbo kushë pa hudër, se fërtja kona. Qysh kesh, pëj keshet. Prap shkojmë të njëjtin sistem, vaj u liri, kopër, hudër, kumin pluhun se ka dhe kokra, po preferuat pluhun se kokra shumë e fort, do të me qene e blume, limon, biber, edhe kryp. Me gjarëbë nga tash e lymë të pësinë. Edhe lymë të pësinë me gjarëbë. Furën me kemi lëshu. Qepën,
știu. Atunci iată te mai danozit. Vărtet că ato shtoga te mai danozit. E moram la do ce ce pas njom. Kopër, jo kopër, falë. Me dhe migrim cu këto, mi e pone pjaqes që është komplet. E domatën me gjithë. Kalavesh. Edhe na këto në furë. Niste 5 minuta, për niste 5 minuta buhat. Po presim. Edhe, e, ku marru diçka mi qitë, ka dalë. A përshë, na te kur i shojmë se ne të dim qka duhet. Ishtë du mu bu kështu koblo. Dani në bord. Edhe do copa limoni. Masi veç e nxerëm. Gjusht. E, qëta është mujna me shtim fur. Qëta është ka mo me nxerë. Tam 25 minuta po, 25 minuta bello. 25 minuta tamam. Kjo na bof mirë.